kërkesa tona kanë qenë të vazhdueshme në nivelin qendror, rëndësi të veçantë është dhënë zhvillimit ekonomik, ku ne me kërkesa të njëpasnjëshme jemi drejtuar Ministrisë Pushtetit Lokal, Ministrisë Zhvillimit Ekonomik. Problem shumë i rëndësishëm është për të dalë nga kjo krizë ekonomike këtu në Bujanovë, është edhe privatizimi në ndërmarrjeve publike që janë në komunën e Bujanovcit. Ka qenë një privatizim ndoshta tendencioz dhe me qëllime të këqija të shtetit për të mos u privatizuar ato ndërmarrje ku vlerësit potencial kanë qenë shqiptarët. Administrata komunale mendoj se mund të bëjë shumë në zhvillimin ekonomik përmes zyrës për zhvillim ekonomik, e cila tashmë ekziston në komunën e Bujanovcit që kohë të gjatë, dhe jemi dëshmitar se në këtë mandat të pushtetit kjo zyre nuk ka arritur që të thithë asnjë cent nga qoftë nga ministeritë, qoftë nga donacionet të cilat vinë nga organizatat në ndryshme ndërkombëtare, edhe të cilat kanë qenë të, si me thonë, një burim shumë i madhë në krasim me këtë pushtet në periudën prej vitit 2008-2012, kur pushteti atërshëm ka thithë diku mbi 2 milion euro mjetet për zhvillim ekonomik, qoftë ato në infrastrukturë, qoftë në bujqësi e tjera. Me një zyre e cila do t'i përcjellte më shumë konkurset, me projekte kualitative, cilësore, besoj se do të kishim pas një gjendje shumë më të mirë sot se sa që kemi tani. Qëllimi ekonomik në Bujanovë, ne edhe me statistikat e entit përpunësim në regionin e Pshinjës, jemi si një ndër komunat më të varfër në Serbi. Zhvillimi ekonomik në Bujanovë është i stangur, pavar parasysh se ka ndodhur disa privatizime të disa ndërmarrjeve, të cilat në kaluarën kanë qenë në martori i zhvillimit ekonomik në komunën e Bujanovcit. Prapë se prapë qytetarët në përgjithësi të komunës e Bujanovcit nuk kanë të mirat të cilat ka mundur të sjellë privatizimi i atyre ndërmarrjeve në komunën e Bujanovcit. Gjithashtu kemi kërkuar që përmes subvencioneve dhe stimulimeve të ndryshme të subvencionohen ndërmarrjet private të cilat veprojnë në komunën e Bujanovcit. Kemi një sinjal pozitiv nga trupi koordinues që vetëm 3 vite kompanitë tona marrin subvencione. Këto janë disa nga gjërat të cilat ne i kemi bërë, por fatkeqësisht niveli qendror në Beograd nuk ka shprehur gatishmëri që të ndihmoj në zhvillimin ekonomik komunës tonë. Sigurisht se me një investim më të madh në sektorin e bujqësisë, të cilët mund të gjenerojnë vende të shumta të punës, si një sektor i proprietarisë primare, duke ditur mundësitë të cilët i ka komuna Bujanovcit, sidomos për shkak se ka një tokë mjaft të plazhme, ka një relief të tillë i cili mundëson kultivimin e kulturave të ndryshme bujqësore, dhe duke pasur parasysh numrin e madh të papunësuve në komunën tonë, mendoj se edhe një prioritet e kësaj fushë do të ndihmoj zhvillimin ekonomik në atë mirë që do të rritë prodhimtarinë në komunën tonë, po një përsyrë do të zoglerë dhe papunësi. Po, unë e konsideroj se një pjesë në është atë fajtë e mbanë për shteti lokal, duke pas parasysh se, sidomos kërë është fjallet të biznesi shqiptarë, një prej 2002-shës të që komunën e udheqin shqiptarët dhe kanë mund të gjenë një disa mekanizma tjerë të cilët kanë mund të subvencionojnë biznesin shqiptar. Ne, sidomos të vitit e fundit, biznesin shqiptar hasë në vështërsi të mëdhaja, duke pasur parasysht se zakonisht i lidhur me tregtin, me Kosovën, ka hasër në barikarat në ndryshme, sidomos pas shpallit së pavarësisë të Kosovës, dërsa biznesi lokal ka mundur nga komunat të ketë një subvencionim duke bazuar atë subvencionimin të ketë ato ndërmarje të cilat janë serioze dhe meritojnë të ketë subvencionim nga komunat për punësime të reja dhe me ullë pa punësim dhe me ofru qytetarëve një jetë më të mirë. Vlen të ceket se masa që ka marrë Kryeministri Vučić për zvoglimin e rrogave në nivel shtetëror, është krijuar një fond i veçantë i cili ai patën se do të investohet nëpër komuna të pazhvilluara. Dhe ai fond deri tash është shfrytzuar në komunat të zhvilluara.
mjetet nga ky fond kanë përfituar komunat e zhvilluara siç është Novi Sad, Beograd, Niši. Kështu na radhë. Sa i përket gjykatave, shqiptarët janë shumë të përkënaqur me integrimin e pjesëtarëve të tyre në organet e jurisprudencës, qoftë në gjykata, qoftë në prokurori, qoftë në gjykata për kundërvajtje, dhe ne në këtë drejtim do të insistojmë që të zbatohet ligji pikës pari, për shkak se me ligj përcaktohet se në të gjitha organet shtetërore, posa që është në gjykata e prokurori, të kemi të punësuar punëtorë si pas numërit dhe strukturës popullatës qytetare cila është në tri komunat për shqe Buenos Aires në Veç. Deri më tani, ligji nuk është respektu dhe qytetarët kanë mbetë anësh edhe pse kanë kuadra për të inkuadruar në këtë sektor publik. Numri që ka dhe i prokurorëve shumë i vogël dhe Ministria, përkatëse, duhet të merë parasysh kërkesët legjitime të qytetarëve, që qytetarët të inkuadruan në gjykata për prokurori dhe në atë mënyrë të shprehin, që thashë pak më parë, strukturën e popullatës të cilë jeton në këto tri komuna. Se përket gjithësisë, e para gjithësia me reformat e fundit sigurisht ka preku më shumë në aspektin e udhëvesisë shqiptarët. Qytetarët janë të dëmtuar në këtë rast më shumë ti, por vendi do jutë se Preshjeva ka mjetë po thoi se pa asnjë gjykatë themelore që të duhet të jetë në shërbim të qytetarëve, një pjesë është partë në Buenos, pjesa tjetër është në qytetin e Vrajës. Ne katër sajnave si udhëvesh në pushtetin lokal në legislativ, ne kemi që dërgu disa konkluzione që rrisë servisë për këthimin e kompetencave të gjykatës në komunën e Buenosit, kompetencave të cilë kanë qenë në funksion para reformave të dodur në gjykatë, dhe sigurisht për motor joni dhe ajo është që ne gjithë një konsiderojmë se udhëvesh i gjykatës, sekretari i gjykatës, duhet të jetë shqiptar, sepse një pjesa më madhe e punësisë këtu ne jemi shqiptar dhe në takon ajo që shqiptari të dhe është një gjykatë, një instancë lartë sëtuar si gjykatë në komunë në Buenosit. Kërkesat kanë qenë në kuadër të planit 7 pikësht, në të në aty hinë edhe decentralizimi gjykatave, punësimi i shqiptarve, integrimi i plot në organet qytetërore, ku kemi një përqindje shumë vogël të shqiptarve të inkuadruar në organet qytetërore këtu. Gjithashtu kemi kërkuar edhe decentralizim të gjyqësisë, policisë, mirë po deri tash nuk ka rezultat, vetëm kërkesa pa përgjigje. Shëndetësia primare ne kemi pas rastin që në 4 vitet e kaluara e shohim një degradim të madh të shëndetësisë për shkak se shtëpia e shëndetësisë mos në Buenos ka qenë një vend ku shqiptarët nuk janë trajtuar ashtu siç duhet, edhe pse është obligim të organeve kompetente personale që të trajtojnë pacientët në mënyrë të barabartë pavarësisht përkatësisë atyre kombëtare apo fetare të tjera. Po sa i përket shëndetësisë ne konsiderojmë se shëndetësia në komunën e Buenosit sidomos këto vitet e fundit ka ngjecje, sidomos duke u bazuar në ato reforma të cilat i ka fshuar qeveria e Serbisë, ne kemi mungesë të mjekëve adekuat në komunën e Buenosit, sidomos kur në fundit kemi raste kur na vinë mjekët nga vendet tjera, si që është raste për shumë shumë frikë ka ndodhë një shpocu një mjekë nga Sudolica në stadione, ndërsa neve kuadra nga anë shqiptarët në mendoj kemi pasuaj se po dalin gjdo vit kuadra shqiptarë dhe ata asin në vështërsi në punësim. Gjitha kjo lidhet ka lishme në vetë me lidhjen politike, me thonëm. Ne si LPD kemi konsideru se në këtë masë duhet mirën masa, në këtë anë duhet mirën disa masa më rigorose, kërë shjala të shëndetësia, sepse shëndetësia duhet jetë primare. Regullimi i ambulantave në për fshatra, ofrimi kushteve për punë atyre ambulantave, së të mos të fshatrave malësi. Malësia është një nga objektiva tona të se ne mendojmë se, a konsiderojmë se a që duhet këtë ambulantë dhe një ku duhet jetë
osuisi 24 orë nën shërbim të atyre qytetarëve, për shkak të relacionit mes qytetit dhe malësisë. Edhe në fushën e sigurisë, në polici, organet e punëve të mbrëmshme. Edhe pse në shikim të parë duket se kemi një punësi më të madhë të pjesëtarëve të paketës shqiptare në Banose Preshevë dhe Medveç, realisht atje ekzistojnë probleme të mëdha, për shkak se struktura të punësuarve nuk i përgjigjet nevojave të shqiptarëve që jetojnë këtu. Për shkak se shqiptarët që janë të punësuar në këto organe paraqesin shtesën më të ulët të punësuarve në polici. Për shembull, ata janë drejt po policë të thjeshtë, kurse në vendet kyçe ato që janë udhëhecse, ato hiqen nga pjesëtarët e rezervëve. Ne do të insistojmë që edhe në këtë fushë shqiptarët ta marrin atë vendin i cili i takon. Demilitarizimi i rajonit është kërkesë ndodhur prej vitit 2010 tutje nga faktori politik shqiptar, por mirë po kjo ka asnjë thjesht veshin e shurdhur nga organet kompetente qeveritare në atë kohë. Ne keni dëgjuar po në fundit të disa deklarata të shtetë të qeverisë instalimi të disa raketave e tjera tjera. Gjithë një kjo bën blenguasin e qytetarve. Siguria në qytetë në përgjësin ku më në bëjnosit e relativisht është e tjetë, nuk kemi incidentet të kohë në fundit, vitës dhe fundit. Qytetarët janë të kujdesin në fundit, dhe pse ka disa indikacione nga që të shkaktojnë dhe është disa trasira apo i cilete të vogra, po mirë po qytetarët asë në mirë koptin tjetë. Nëse se këtë se stacionit policorën bëjnos, zakonisht kërkesat e tona janë që stacionit policorën bëjnos të ketë urdhecin e tjere shqiptarë para dhe administratët të jetë e përfaqësuar me proporcionin e përbërësisë që jetë anë në komunën në bëjnosin.